Faleminderit, jemi më njëherë në këtë këndin tjetër të studios, se do të flasim për PISA-n, jo thjesht për PISA-n, siç kemi folur në të kaluarën dhe kemi folur për një rangim jashtëzakonisht jo të mirë për Kosovën dhe jemi zgënjur gjithë dhe gjithë po bëjmë përgatitje sa më të mëdha në mënyrë që rangimi i ardhshëm të na gjejë në një situatë shumë të mirë. Pra testi i ardhshëm na gjejë në një situatë shumë të mirë, po për të ndodhur kjo duhet bërë një punë shumë e madhe sigurisht në terren. Ministria e Arsimit thotë se janë duke bërë punën e tyre, por duhet të bëjë një punë të rëndësishme gjithashtu, domethënë se edhe shkollat. ASK-ja për shembull, shkolla amerikane në Kosovë është duke bërë një punë të tillë, ata janë duke punuar konkretisht që testi i ardhshëm të gjejë sa më të përgatitur nxënësit e kësaj shkolle, po jo thjesht vetëm të atyre, ata po bëjnë një punë të mirë gjithashtu edhe me nxënësit dhe mësimdhënësit e shkollave publike në nivel vendi. Për shembull, ata e kanë lëndën e mendimit kritik dhe po mundohen që ta fuqizojnë këtë lëndë shumë më tepër. Kam këtu drejtoreshën e ASK-s, zonjën Shannon Ramaka. Kjo Ramaka nuk është mbi emër shqiptar, se edhe unë kisha kujtime. Mëngjesit, mirë se erdhët. Dhe është Fjolla Ruhani, zyrtare për komunikim me publikun në ASK, që do të na ndihmoj edhe me përkthimin. Fjolla, mëngjesi, mirë se erdhët aty. Mirë se u gjetëm. Kam kënaqësinë sigurisht që ju kam në studio dhe po nisim me PISA-n, po them që të gjithë jemi ndarë të zhgënjur me PISA-n, edhe po bëjmë përpjekje që të dalim sa më mirë në testin e ardhshëm. Çka po bën ASK-ja? We know that we were very disappointed with the PISA results for Kosovo. So what is actually ASK doing to improve things with that? Great, thank you. The first thing is understanding what the PISA test is testing and understanding how different it is than, say, the Matura or other testing that we can do. Që e parë që e bëjmë është të ngrisim vetëdijsimin se çka është PISA dhe çka është qëllimi i një testimi si PISA dhe të bëjmë diferencimin apo dallimin mes testit të maturës dhe testit të PISA-s. The PISA test is very different. It measures your critical thinking and how you apply skills and content. PISA fokusohet në mendimin kritik dhe si, domethënë, i adapton njohuritë tua në jetën çdo ditë që e bën një njeri. Even for American educators, many do not understand how it is different. Po edhe mësimdhënësit amerikan, shumica prej tyre nuk është që janë shumë të vetëdijshëm se çka është qëllimi i testimit PISA. So this year we offered some professional development so teachers could understand what the test looks like. Për këtë vit neve kemi organizuar një, domethënë, zhvillim profesional për mësimdhënësit e Kosovës edhe tonë. And we've been doing ongoing training to help teachers know how to adjust their lessons in the classroom. Trajnimet kanë qenë 3 ditore për me mësu ata qysh me adaptu mendimin kritik në lëndet e tyre. And structurally we've made some changes so that teachers have more time in the class. Instead of a 45-minute class, we have an 80-minute class so that we can delve into ideas more deeply and have good discussion and analyze things. Ajo që ka po ASK-ja për plan programin e vet është që një orë mësimore nuk zgjat më 45 minuta, po zgjat 80 minuta, me qëllim që me u fokusu ma tepër në kapitullin që e prek mësimdhënësi atë ditë edhe me pas pjesën praktike dhe përsëritje. A është kjo që diçka që ju po e bëni në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës e Teknologjisë, apo thjesht është një punë e njëanshme si kontribut që po jepni për arsimin? Is this some sort of a contribution to our community, or is it a program that you have developed together with the Ministry of Education? So last year in October, we offered a Kosovo Learning Summit in which we invited 250 public school educators and principals to come and participate in a 3-day training. In May this year, we're inviting principals from the area to meet and have a roundtable discussion to talk about assessment, what are the implications of this, and what particularly are principals doing to help lead in public schools. Faktikisht, do të thonë 2016 në tetor e kemi organizuar Kosovo Learning Summit, ku kemi ftuar 300 mësimdhënës të Kosovës pa pagesë, me marrë trajnime prej njerëzve të certifikuar që vijnë nga ana mbanbota me qëllim të udhëheqjes tyre për adaptimin e mendimit kritik dhe përmirësimit në rezultatet e PISA-s, gjë që planifikojmë me bo prap, por këtë herë në maj do të takohemi me drejtorat të shkollave publike të Kosovës në mënyrë që me i prek temat apo çështjet të cilat ata i ballafaqojnë çdo ditë dhe çka kishme qenë mirë për me përmirësu. Traditionally, international schools and countries have had a vision to serve international people and to almost be exclude students and teachers from the rest of the population. And I would say the vision we have is that we really want to be a leader in the country. That means really collaborating and working together so that the entire country can improve.
not just the wealthy or the international, say. Kemi pas një pikpamje si shkollë që jemi trajnohemi vetëm për vete, por faktikisht këtë vit kemi hap dyer për shkak që jemi shumë të hapur për me kontribu për komunitetin edhe me bo përmirësim për gjithë shtetin, jo vetëm për institucionin tonë. Po Ministria e Arsimit e njeh këtë kontribut të ASK-s apo jo? But the Ministry of Education is aware of this contribution that ASK is applying. Yes. Edhe kuptimin e falënderimit normalisht për kontributin që po jepni. And they're thankful of this kind of contribution. Po pse dështuam në PISA? Pse dështuan nxënësit kosovar në testin PISA? Edhe a mund të quhet dështim? Well, why do you think Kosovo is failing at the PISA, and would you call this a failure, the results that Kosovar students are getting? Actually, I think of it as a huge success that the Ministry of Education identified this test as one to use. I think it takes a lot of courage. As I said, this test is very different than a lot of other tests, and what it reveals are skills that we need for the future. And I think a lot of what I see happening in public schools and education, even in our school, is that we're testing what content do you know, not how can you apply it. And so I think it's a courageous first step, and if we modify or look at our Matura test and see what we're doing with that, I think it can be the beginning. And so actually I give a lot of credit to the Ministry of Education for having the courage to do this. Faktikisht mendoj që është një hap shumë I mirë që ka bërë Ministria e Arsimit, për shkak që kanë qenë pjesë një testimi që është shumë ndryshe se sa matura. Kjo të ka leju me kuptu që jemi më mbrapa me plan program edhe që duhet përmirësim. Duhet me u sforcu ma tepër, duhet me mësu ma tepër edhe liderët edhe mësimdhënësit. Që është hap I parë për të përmirësu mësimdhënien në Kosovë. Edhe besoj që është diçka shumë ndryshe, duhet me mbajt mend që nxënësat nuk kanë qenë të konfrontuar me një lloj testimi të tillë, se çdo gjë që testojmë, ndoshta edhe ne në ASK ka qenë çka ke mbajt në mend, jo çka ke mësuar ti që me apliku në jetën ditore. Po thoni që nuk duhet të zhgënjemi, thjesht duhet të marrim mësime në mënyrë që t'i aplikojmë ato në praktikë. So you're saying we shouldn't feel disappointed, but we should learn from this and use it as a guide to improve. Exactly. Pikërisht në atë mënyrë. Ju keni kontakt sigurisht me nxënësit tuaj në shkollën ku ju jeni drejtoreshe e ASK-s. Keni kontakte me nxënësit e shkollave të tjera, shkollave publike, sa është dallimi I nxënësve kosovar me nxënësit e një shteti të tjetër, domethënë në kuptimin e mendimit kritik, ku ju fokusoni shumë tepër. I believe you're in contact with your students, and you probably met students that are in public schools. Would you name a difference of what makes this Kosovar student different from an international student? What's the main thing that separates their critical thinking? Yes, very much so. Very much so. I look at many applications from students. I have interviews with public school students. We have about 150 students every year join us in 9th and 10th grade coming from public schools. And so usually there's a journey to perfecting their English. But after that, I would say the biggest difference is that students aren't looking for one right answer. They're looking for a variety of choices and then how to communicate and justify their answers, whether that's in math or whether that's in social studies or English, to be able to explain why you choose. Essentially, what is your opinion? And that your opinion isn't just what the professor's is. Po ka shumë dallim. Ka shumë dallim për një studenti internacional që kam takuar më herët, edhe studentëve që unë intervistoj për provimin pranues, që janë 150 në vet. Kam has në dallime si për shembull kanë treguar se çka kanë mësuar, çka kanë mbajt mend, po në krahasim me atë student internacional është se unë e pyes çka është mendimi juaj, jo çka ke mësuar prej një profesori ose prej një libri, po si e te me pod kuptimin tonë, domethënë. Në këtë aspekt çfarë duhet të ndryshojë te mësimdhënia tek nxënësit shqiptar, tek kosovarët përgjithsisht, tek shkollat tona? What do you believe would be the one thing that should change in teaching methods or in students? Edhe sa është e vështirë të bëhen këto ndryshime, a bëhen shpejt? Is this too hard to adapt to the Kosovar curriculum? I think there's some beginning discussions about assessment. And what I understand about how public schools in the past have done assessment is that students have a grade in the beginning. Students aren't really quite sure what that grade is or how they received it. And then they get a grade at the end. And there's not a lot of feedback in between.
So one of the things we've introduced is this MAP testing. It's called Measured Academic Progress, and we do this twice a year, and it tests online students and their skills in math and English. And there's no way that you can cheat on this test, and it gives students feedback about their skills. And so we're going to track that. But there's other things that teachers can do in the classroom to identify whether students are learning or not. And it needs to be an ongoing process. And I think that if we can look at the Matura, we can look at assessment in school, and we also look at sustainable leadership, then I think we'll do okay. Fjolla, no, it's fine, actually. We're having these meetings all the time, so it's easy for me. Okay. Do të thotë, gjë e parë që duhet me ndryshu është mënyra e vlerësimit. Vlerësimi që bëhet shkolla publike, cilin e ka rastis drejtoresha e shkollës sonë, është që ata japin një notë në fillim vitit e një notë tjetër në fund vitit. Nxënësi nuk është në vedije se çka ka ndodhur, pse ka marrë atë notim. Do me thonë, nuk marrin shumë komente prej mësimdhënësit. Do me thonë, çka duhet me ndodhë faktikisht është që me vlerësu një letër, me i dhonë koment, me thonë, këtu ka qenë pika yte top, këtu ka qenë pika yte fort, dhe me përdorë nxënësi si përmirësim. Kjo gjë është pse po takohemi në maj me drejtorët e shkollave publike, e çka kemi adaptuna për metodën e vlerësimit të re në ASK është map testing, apo vlerësimi akademik, me cilin çdo student online do të bëj testin, s'ka mundësi kopjimi, edhe me atë e merr edhe feedbackun apo përgjigjen se çka ka qenë ana e mirë, çka ka gabu, etj. The other thing is, we have just completed what's called a GAR, Global Academic Rating System. And we're looking to have the makers of the evaluation system to come and observe all our teachers in our classrooms. And I think that if public schools could use something that evaluated each of the schools and how they're progressing on an annual basis, that might also help. Tjetër, kemi një bashkëpunim me një organizatë që quhet Global Academic Rating, apo rankimi akademik global, të cilët kanë disa kritere të cilat duhet me i kalu se cila shkolla apo plan program. Kisha sugjeruar që gjitha shkollat jenë hap me atë organizatë në mënyrë që të marrin, do të thonë, përgjigje cili derë, edhe si mësimdhënës se çka duhet përmirësu. Am duket ai kishit një takim. So I know you guys have a meeting. Okay. Edhe një pyetje të fundit, nuk po e çoj pa. One last question. A do dalim në testin ardhshëm PISA më mirë? A do trangohemi më lart? Would you believe with all the improvements that we're trying to do, we would have better results in PISA on the next testing? Yes, I hope so. Okay, pse? Yes. Why do you think that? I think there is an awareness for professional development for teachers, and so there's some shifting values and some sincere desire to improve things. Është rrit vetëdijësime, besoj që do të kemi rezultate më të mira në testin e ardhshëm të PISA-s, pasi që është rrit vetëdijësime mbi zhvillimit profesionale dhe sa të rëndësishme janë ato për gjithë mësimdhënësit. Edhe besoj që kjo ka me qenë një pikë që do të forcoj nxënësit kosovar. E di që do të vonuar në takim. I know you guys might be late. Kopët i keni prej meje, nëse po ashtu me pagu. If you want to have a coffee, they're on me. Edhe pse ju arsyetojnë se ju kanë parë në televizor direkt. Shumë faleminderit që ishit në studion e programit të Mëngjesit. Thank you so much. Faleminderit për juve. Thank you. Teacher mirë. Që ju kisha në studio, të ndërrosh shikuese për mbyllim këtu me këtë pjesë e paralajmëroj tash kronikën sportive. Sampdoria në poshtë Interi në Serie A, kurse Portland dhe New England u ndan baraz në Ligën Amerikane. Federer mund të mungojë në Roland Garros. Kjo është kronika, këto janë materialet që shihni në këtë përmbledhje të sportit.